Sali Berisha e konsideron kandidimin e Bajram Begajt për postin e presidentit të rritë republikës, një shkelje të rënd të kushtetutës. Berisha e referohet në 167 të kushtetutës, i cili ka si përcaktim dalues që kandidati për president të jetë një ushtarak aktiv. Një akt antikushtetues dhe precedent të për i rezikshëm për vëndin dhe demokracin. Kushtetuta e Shqipëris në nenin 167 përcakton se ushtarakët e shërbimit aktiv nuk mund të zgjithen ose të emroën në detyret të tjera shtetrore dhe as të marrin pjesë në parti ose në vërbëmtari politike. Pjestarët e forcave të armatosura ose personat që kryen shërbim alternativ gëzojnë të gjithat të drejta dhe lirit kushtetuese përveç rasteve ku ligji parashikon ndryshe. Ky nën pra undalon reptësisht u shtarakve aktiv të zgjithen apo emroen në detyrat të tjera. Ndaj dhe kjo emrim është antikushtetues dhe i rezikshëm për të sotmen dhe të ardhmen e demokracisë shqiptare. Edhe pas dorheqës së begajt nga detyre e shefit të forcave të armatosura, Berisha kujton se sërish kushtetuta është shkelur, pasi begaj është ende ushtarak aktiv. A i që beson se mund të shes general Bajram Begajn si ushtarak jo aktiv, a i talet me kushtetutën, ushtrin dhe shëqërin shqiptare. General Begaj, i cili edhe në këto moment është shefi i shtabit të përgjithë shumë pra aktiv, po jebë dorheqen apo po shkarkohet me dekret, pra po lërgohet nga ushtria si ushtarak aktiv, pikrisht për të emruar në një detyur që kushtetuta nuk e lejon. Si pas Berishës, për mes këti akti të mazhorancës dhe vendimit për të shkelu në mënyrë të hapur për caktimet kushtetuese për kandidatin për president, po kryohet një precedent që i hapë rrug një grushti shteti. Me këtë akt antikushtetues, kryohet precedenti të për i rezikshëm për vëndin, sepse kryon precedentin e mundësisë së ardhjes së ushtarakve në pushtet, pavarësisht se kushtetuta nuk i lejon ata. Një lojë si sot, Bajram Begaj, nesër një pasar i si ti, mund të përdorë këtë precedent kushtetues për të uzurpuar qofte dhe me gru shteti kreu në shtetit. Sali Berisha dhe grupi parlamentari partiz demokratike që e mbështetat të do sot në seans plenare, për të votuar kunder emri të Bajram Begajt për president të Republikës, për aqkos sa i është një propozim i Edi Ramës.